da pashpirësie, hipokrizie të papar, u zhvillua sot në parlament. Pasi mashtroi shqiptarët duke paraqitur rrogën e presidentit, të admiralit dhe të rezartit, të gjitha këto nga 2.2 në 4.6 milion lek rritje, solin parlament një ligj në të cilin ata që janë më në nevoj, ata për largimit cilë po shkatron Shqiprin, mjekët, mësuesit, policët, ushtarak, përfitoj një rritje 1.5, 1% ose minus 1%. Një akt i tillë është jashtë çdo imagjinate. Një cinizëm i tillë ndaj punojësve të këtij vendi te i kalon çdo çak. Kam qenë, jam dhe do të jem gjithnjë për rritjen e rrogave. Kjo nuk ka diskutim. Në qoftë se ka një faktor shkatrimtar për këtë vend, ka qenë ngrirja e rrogave. Por, sot kjo farsë, kjo akt, në cilin rritën, dyfishohen rrogat e zyrtarëve më të lartë, dhe rritën me 1% ose zbresin, dhe ja u them një gjë, që kjo është për llogaritja me inflacionin e instatit, se po të përllogariten me inflacionin e Eurostatit, ju garantoj që rënja është edhe më e madhe se kaq. Pra, dje kam insistuar që ky proces të filloj me vendosjen e minimumit jetik. Vendosja e minimumit jetik prej 200 eurosh e përllogaritur në mënyrë të paanshme me specialist kompetent të fushës nga avokati i popullit, duhet ishte akti i parë për t'i dhanë përgjigje kësaj situate shumë të rëndë të krijuar, këtij mirimi të frikshëm të krijuar në Shqipëri. Por këtu u fillua, në vend se të filloj me rritjen e rrogave, pra me vendosje minimumit jetik, dhe rritjen e ndihmës minimumi jetik i jepte përgjigjen më përfundimtare ndihmës ekonomike, pensioneve nën 200 euro dhe bënte një zbutje të fuqishme të varfërisë, të mirimit, zhdukte mirimin, minimumi jetik zhduk mirimin në kuptimin e varfërisë ekstreme, minimumi jetik zbut dhe varfrin, pra jo vetëm atë ekstreme, dhe ishte një mas absolutisht, plotësisht e mundshme, kur din që këtyre qytetarve u vidhen nga pushtetarët, çdo vit po thuaj se dyfishi fondit përgjithshëm të pagave, por kjo u mbyll në mënyrën më të turshme, po mbyllet në mënyrën më të turshme nga njerëz të cilët vjedhin shqiptarët nga mëngjesi në dark ditë për ditë e kështu me radhë. Pra grupi juaj nuk do të votojë këtë? Jo, nuk e votojmë. Ne nuk e votojmë. Ne kemi propozuar dhe propozojmë. Ne nuk jemi kundër rritjes rrogave. Kategorikisht nuk jemi. Nuk jemi për mashtrimin e nënpunësve, punojësve, nuk kemi për mashtrimin e mësuesve, për mashtrimin e mjekëve, për mashtrimin e oficerëve e ushtarakëve, për mashtrimin e policëve, nuk kemi. Në qoftë se u themi se paga mesatare do dyfishohet, hajde ta çojmë, të fillojmë me minimumin jetik dhe të vazhdojmë pastaj jo top down, po bottom up, jo nga koka në fund, por nga fundi në kokë. Kështu dalim. Këtë kërkon, nuk janë rrogat larta, as rrogat
e niveleve të larta, po janë këto, ka një gjë, janë këto tjerat shumë papajtushme me një jetesë normale. Dhe ka një moment tjetër, që ta dini, që dalon diktaturat nga demokracit, nga vendet e lira, është edhe diferenca në paga në sektorin publik. Nuk është ajo më njëherë, paga mesatare e një vendi, nuk është kur me, është paga maksimale e një vendi, nuk është kur me një vendit lirë, me shumë se 4-5 herë pagën mesatare të ati vendi. Kurse në këtë mënyrë, paga mesatare bëhet 10 herë me madhe. 10 herë. Shkohet drejtë sistemeve totalitare.